Miqtë e Radio Televizionit Shqiptar, përshëndetje dhe mirë se vini në zona 30. Sot ka marrë rrugën Final Four i kategorisë superiore në futboll pas përfundimit të javës së fundit të kategorisë superiore ditën e shtunë. Sot është hedhur dhe shorti që ka vënë përballë katër skuadrat e kualifikuara për në Final Four. Në datën 17 maj Partizani do të përballet me Skënderbeu në gjysmëfinalen e parë, ndërsa në datën 19 maj në orën 20 Egnatia do të përballet me skuadrën e Vllaznisë. Do të diskutojmë për këto dy çifte, por edhe për kombëtaren shqiptare të futbollit, e cila është në prag të kampionatit evropian Gjermani 2024, me një person, me një ish futbollist i cili e njeh shumë mirë futbollin shqiptar, ka qenë tek skuadra e Vllaznisë me drejtimin e Tomas Bërdarit, më pas së bashku u dhëtuan drejtindis. Bëhet fjalë për Matko Djarmatin, cilun e kam në një lidhje Skype. Matko, përshëndetje dhe mirë se vinë në zona 30. Erti, përshëndetje dhe përshëndetje gjithë edhe shikuzit. Matko, do doja fillimisht tanis, pse nuk je ende me Bërdarit pas atyre dy viteve që ndruat bashkë me njëri tjetrin tek Vllaznia dhe tashmë tek Chennai-n? Pse nuk e shoqërove edhe tek rikthimi i dytë tek Vllaznia? Ka ndodhur shumë shpejt ajo lëvizje i qirë trenerit Osmanit edhe kontaktimi trenerit prezidentin me trenjerin Bërdariqit. Vllaznia ka staf kompletuar edhe në këto moment ata ka vendosur e ka staf mjaft mirë. Ti ke qenë ke Vllaznia vetë e pe një lëvizje të zgjuar atë zëvendësim trajnerit në qastet e fundit të sezonit regullt? Shika, edhe kur e kam Bërdariq, kam shok shumë gush, punoj 5 vit bashkë, por për mu gjithmonë lëvizje trenerit është një stres shumë i madh për gjithë klubin, për lojtarët edhe për personalisht. Unë nuk jam përndryshe me trenerit, por Vllaznia ka treguar në këto momente, ka bërë një lëvizje e durë, se në fund fare Bërdariqi ka shku në play-off. E kuptoj. Matko, flasim pak për shortin e Final Four-it. Si e ke parë këtë sezon të rregullt të kategorisë superiore dhe këtë formulë shumë të debatueshme nëpër mediat, por në fakt ata që kanë qenë dakord kanë qenë presidentët e skuadrave? Mendoj tani se pyesim prapë gjithë të presidentët e skuadrave do kishin ndryshme, do kishin vendosur. Isha jam sigur 100%. Formula nuk është për mu, nuk e di ku kam kopiu formulën. Se kemi kopiu të formulën nga kampionati spanjol, kampionatin kuendi angleza apo italiani, jam dakord, ok, bëjmë një gjë më të mirë, por nuk e di nga ku ka ardhur ideja, edhe vërtet për mu, personalisht, nuk është ideja mirë. Egnatia gjithë vitin kryeson kampionatin edhe në fund prapë, nuk ka dalë kampion Shqipërisë, është vërtet çuditshme. E kuptoj. Tashmë Egnatia do të përballet me Vllaznin, një skuadër që ti e njeh mirë. Si e shek këtë përballje të parë, le të themi, mes dy që shihet në letër dhe si më e fortë mes dy gjysmëfinaleve? Mendova neshën kundër Vllaznia, kundër Egnatis, ku ka fitu Vllaznia neshën 0-1 në Rogozhin. Besoj është një stres super i madh për ekipin e Egnatias. Edhe në këto moment deri tani unë mendova Egnatia është një ekip edhe është një ekip vërtet që meriton kryesimin e kampionat, por ajo neshë kundër Vllaznisë ka treguar edhe Egnatia ka shumë dobësi. Mos harrojmë trenjeri Bërdari që është trenjer që lozë shumë mirë neshët e kupës, se to tash i është si kupa, vetëm një neshën, edhe a i një besoni do motivojë Vllaznien në maksimum, edhe unë shofë, vërtet shofë Vllaznien kundër Egnatis si favorit. E kuptoj. Ndërsa në takimin tjetër, Skënderbeu surpriz në Final Four me merit, por ndoshta edhe nga gabimet e skuadrave tjera si Tirana apo Dinamo që nuk dinën të fitonin në javët e fundit. Partizani përballë Skënderbeut. Absolutisht, Skënderbeu nuk ka vjedhur asnjë gjë, ka ardhur atje. E vërtet. Ka ardhur me meritën lojtarëve, stafit dhe drejtuesit. Edhe por prap anomalia në kampionat,
ekipi që nuk ka mundësi do shkojnë në Kupën e Evropës, është kualifikuar në top 4 edhe ka mundësi të dalë kampion. Pra nuk është ajo formula që kemi përmend përpara, që mendoj unë nuk është një formulë duhur. Matko, me që përmendë formulën, nëse kjo formulë do të implementohej në Kroaci, në vendin tënd të lindjes, mendon se klubet do të qëndronin në heshtje, mendon se do të pranohej më një herë? Po shifë, rregullat e futbollit kanë vendosur njerëzit Skocia, Anglia, atje që kanë shpik futbollin, kanë vendosur rregullat para qinte e ca vjetë, tash nuk jemi ne zgjuar të ndryshojmë gjithë këto rregulla. Patjetër futbolli ka avancuar, por fitore ku një kampion, një ekip vazhdon me kampionate dhe në fund të lot 36 javë ka dalë kampionet dhe tu mbaron puna. Absolutisht në Kroaci kemi isoj ligën si në Shqipëri, por kampion dali ekipi që fiton më shumë pik në 36 javë edhe mbaroi punë. E kuptoj. Matko, për ta thjeshtuar pak, nëse Dinamos së Zagrebit apo Ajdukut të Splitit apo Rijekës do t'i imponoje një formule tillë pa i pyetur, çfarë do të ndodhte në futbollin kroat, sepse ti e një më mirë futbollin atje? Nuk e di, do jetë një gjë çuditshme, nuk besoj do ndodhte. Nuk besoj, nuk ka shans të ndodhte. Kështu një kampionat si këto me Kroat. E kuptoj. Matko, të mungon Shqipëria? Po, unë, mos haroni, unë jetoj... Ti jeton, po, e kam lafin me futbolin, të qënërit, ndimës trajner, apo trajner? Kampionat shqiptar, po, ndjek zdo javë, se kam ko e ndjek në zdo javë kampionat shqiptar, e njofë shumë mirë gjithë ekipet e në Shqipëri, edhe... Pa tjetër ka 2 vjetë që nuk punën e kampionatin shqiptar, por kush e di, erdhi vera, tash po presim ofertat edhe nga kampionatin shqiptar. Ke patur oferta, Matko, gjatë këtyre 2 viteve për të rikthyer dhe ndoshta për të marrë stolin e një skuadre? Po, në 6 muaj, në 4 muaj fundit që kam marrë nga Kuwaiti, kisha ca ofertat, por nuk kam qef do vendos me nxitim, kam qef një projekt shumë stabil, kam qef një projekt shëndetësor mirë, edhe një klub stabil, edhe pastaj, edhe kategori pare edhe Superligën, besoj do mendoj shumë mirë para marën, por mu personalisht kisha ca oferta, por nuk kam dhe akord. E kuptoj. Matko, skuadra Dinamos është rikthyer në kategorinë superiore, aty ku ti e ke lën, edhe pse dështoj të arrinte në Final Four. Si ndihesh për këtë rikthim të Dinamos? Ndoshta me një emër tjetër tashmë Dinamo City. Po për mu gjithmonë do jetë Dinamo, nuk e di, unë kam lozat tje 3 vjetë, isha kapiteni në skuadrës Dinamos, e kam edhe ku përmend emrin Dinamo kam shumë emocionet, por shive, kanë shku në Superliga, kanë dalë nga Superliga, të shi prapë nuk kanë kapur ati play-offit famshëm. Nuk e di, unë mendoj Dinamo për momentin meriton fix vendin ku është për moment. Ja, ta që është gjithë neshe që kam pa edhe 2-3 neshe në live, mendoj atje janë ku janë. Ta shi për analizët më tel, nuk jep do të unë përgjigje, se asë nuk stërbitë në të shumët, asë nuk jam afrë klubit, asë nuk e njofë ambientin i ri nga mbrëshëm, e njofë prezidentin si një sportdashës futbolit, edhe kaqë. Matko, edhe një pytje të fundit përse e përket ekipeve të superiores, për Kupën e Shqipërisë që do të zhvillohet ditën e nesërme, Kuksi për balë Egnatia, sa ka shanse Kuksi që të bëj edhe një tjetër mrekulli për balë Egnatjes? Po, ka shansë, gjithmonë ka shansë, por absolutisht, Egnatia
do jetë qëtë shumë shumë. Por, të regu në do 5-6-7 javë të fundit e ka mundësi të bëjë dhe nëjë surprizë. Për mu, Agnati absolutisht favorit. Matko, të të pyes pak edhe për kombëtaren shqiptare të futbollit, sepse jemi në grup me Kroacinë, në vendin tënd të lindjes. Si e sheh këtë përballje në kampionatin evropian Gjermani 2024? Për këtë do të bësh tifo? Gjaku nuk është uji. Shive, çdo rezultat që dalin nga ato neshja për mu, për mu do jetë kënaqësi. Pa tjetër janë tifur për Kroaci, janë bindur me Kroaci, jam 30 vit kam jetu në Kroaci, tash 10 vit jetoj fundit në Shqipëri, edhe e kam çik emocionet, një neshje shumë bukur për mu edhe për familjen time. Por shtu do jemi, unë edhe dy gocët për Kroaci, nusja nga Tirana do jetë për Shqiprin. I ke manipuluar vajzat me Kroacin? Ata mendoj Kroacia do bëj një rezultat më mirë se Shqipria edhe po shofim si sportistat. Ne kemi një broja në sulm, Kroacia këtë do të ketë emër të madhë. Të është problemi më i madh nga ikja Mandžukićit, nuk kemi gjetur një super sulmues, por mos harrojmë kemi Ante Budimir që ka shënuar 15 gola në Spanjë, por në fund fare Guardiol ka shënuar në 5 javë të fundit 7 gola, losi një centerbrojt. Kemi Kramaric që është legenda Hoffenheimin, është një nga sulmuset më të mirë në Gjermani. Besoj kemi armët të mjaftë për balur jo vetëm Shqipëri, por edhe Spanjën edhe Italinë. Kush kualifikohet nga grupi? Do kisha qef Kroacia edhe Shqipëria. Matko, do shohim pas një muaj ose pas një muaj gjysmë. Matko, unë të falenderoj shumë që pranove ftesën, t'ishe pjesë e zona 30 dhe të uroj një rikthim sa më të shpejt në futbollin shqiptar si drejtuesi një skuadre. Faleminderit juve dhe shpresoj një rezultat shumë pozitiv për Shqipërinë në kampionatin evropian. Faleminderit edhe një herë, Matko.